Një ditë pas shembjes së teatrit kombëtar, opozita ju bashkua protestës Aleancës për teatrin, aktor dhe aktivist kërkuan hetim, ndërsa Lulzim Basha thotë se me ardhjen në pushtet do ndërtohet një teatr modern në formën e të vjetrit. Dërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës ka prezantuar projektin e teatrit të ri dhe ka sqaruar se para do të merren nga bankat ndërkombëtare. Kryeministri Edi Rama thotë se godina e re do të ketë pëlqimin e të gjithëve. Shembja e teatrit vë në dyshim reformën zgjedhore në shenjë revolte, opozita e braktisit tryezën e Këshillit Politik. Mazhoranca thotë se vendimi është një ngjarje fatkeqe dhe bën thirrje për të vazhduar dialogun. Janë 2 raste të reja me Covid-19 në 24 orët e fundit. Të 2 prekurit e kanë burimin në një fasoneri në qytetin e Durrësit, e cila është të njëjtit zinxhir fasonerish me atë të Krujës, ku infektuan me 10 punonjës dhe të afërm të tyre. Masat kufizuese të vizës janë hequr sot në mbar vendin, qarkullimi i mjeteve pa nevojën e autorizimit dhe hapja e bareve e restoranteve sipas një protokolli të caktuar rikthej normalitetin, hapen edhe shkollat për maturantët. Me mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin kryesor të lajmeve këtu në Klan. Do t'jemi bashkë për të njohur me zhvillimet e deri tanishme. Ka përfunduar vetëm pak minuta më parë protesta e Aleancës për teatrin, të cilës i është bashkuar edhe opozita shqiptare. Aktor dhe aktivist kanë kërkuar hetim për shembjen e godinave, ndërsa Lulzim Basha thotë se me ardhjen e demokratëve në pushtet do të ngrihet një teatr modern në formën e të vjetrit. Opozita ju bashkua protestës së thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, por kësaj radhe larg të qenit protagoniste e tubimit. Mbërritja në sheshe kreu të demokratëve Lulzim Basha irritoi turmën, duke shkaktuar tension mes mbështetësve të opozitës dhe protestuesve. U desh ndërhyrja e regjisorit Robert Budina për të qetësuar situatën që për pak desh precipitoi në dhonë. Ndaloni provokimet, ju lutem, urgjent. Është një lojë e pushtetit për treguar që ne nuk bëhemi dot. Ne këtu nuk jemi për asnjë parti. Disa shashka të hedhura mes turmës e irrituan atë. Artistët kërkuan hetim të shembjes së godinës, duke akuzuar kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun Veliaj. Ftojmë prokurorin, ftojmë prokurorët e Spakut të hetojnë këtë ngjarje që ishte një tentativë për vrasje e artistëve që ndodheshin brenda godinës së teatrit kombëtar. Në mbyllje të protestës, Lulzim Basha tha për mediat se një teatr modern në formën e atij që u shem do të ndërtohet po në atë vend me ardhjen e demokratëve në pushtet. Qëndruar kontratës firmosur me Aleancën për teatrin, për rindërtimin e teatrit në vendin ku ishte, sipas të gjitha përcaktimeve, siç ishte nga jashtë, të modernizuar nga brenda dhe për dërgimin para drejtësisë dhe prapahekurave të gjithë secilit prej personave të përfshirë në këtë krim, nga Edi Rama dhe Veliaj. Kryedemokrati tha se opozita do të vazhdojë të mbështesë protestat e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, ndërsa ish kryeministri Berisha bëri thirrje për mosbindje civile. Shembja e vlerës në të arrirë europiane të qytetit është kushtrim për opozitën. Këte marsh që ka nisur ta shnroj në mosbindje civile totale, gjerë në përmbysjen e plot të narkodiktaturës. Protesta e opozitës u mbikëqyr nga mbi 1000 efektiv policie dhe njësia e antiterrorit, por ndërhyrja e tyre nuk u nevojit në asnjë rast. Pas më shumë se 2 orë tubim, artistët mbyllën protestën për ta vijuar atë të mërkurën në orën 17:30.
Policia e shtetit ka njoftuar se vetëm pak minuta më parë ka identifikuar dhe ka ndaluar autorin e hedhjes së lëndëve piroteknike në tubimin e sotëm. Ai është 49 vjeçari Arben Qyrani, voninte Kunaza e Re në Tiranë. Policia thotë se nga hedhja e këtyre lëndëve u lënduan 2 shtetase jashtë rrezikut për jetën. Pasi ka hedhur lëndët piroteknike mes turmës, ndihmuar nga persona të tjerë, 49 vjeçari është larguar, por agjentët e policisë e kanë ndjekur dhe ndaluan pak metra larg sheshit ku opozita mbante tubimin. Policia tha se Qyrani është i proceduar edhe më herët për tubim të pajlishëm në vitin 2018 në zonën e Unazës së Re në Tiranë. Por çfarë duke ndodhur aktualisht në bulevard, do të lidhemi me kolegen Rashela Sheu, e cila ka ndjekur zhvillimin e kësaj proteste. Rashela, do doja të dija prej teje se çfarë mund të veçosh detajet kryesorë ne i thamë edhe në kronikën hapse të edicioni informativ. Po, Drini, përshëndetje. Ka qenë më shumë se sa 3 orë protestë, kjo e thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit e njëkohësisht e mbështetur nga opozita, por ndryshe kur ky vend ku ne po raportojmë sot ka qenë vërtet një fushë ku është luftuar fort, ku ka pasur përplasje, kjo edhe për faktin që kanë qenë të nxehura gjakrat, edhe për faktin që shëmbja e teatrit u duk edhe ishte e papritur në fakt. Sot paraqitet një situatë krejt tjetër, protesta për rreth 3 orë ka qenë e qetë, zërin majoritar e kanë pasur aktorët dhe aktivistët të cilët kanë dhënë qëndrimin e tyre, sepse tashmë edhe me shembjen e teatrit ata vijojnë protestat e tyre dhe kanë thënë që do i vijojnë edhe më tej për të mos lejuar që në territorin e ish godinës, kompleksit të godinave të teatrit kombëtar të ngrihet një ndërtesë e re e cila është propozuar nga qeveria. Ndërkohë, Drini, për sa i përket situatës këtu, sigurisht që tashmë aktivistët janë shpërndar, po bëjnë rreth 30 minuta tashmë që protesta ka mbaruar, kanë mbetur fare pak aktivistë, të cilët edhe ata thjesht bisedojnë me njëri tjetrin, por që mund të quhet e mbyllur për sot kjo protestë. Ndërkohë që për sa i përket efektiveve të policisë, kanë qenë rreth 1000 forca, një lloj si dje, të cilët u vendosën për të parë dhe për të ruajtur, për të mbikëqyrur të gjithë zonën, por në fakt, për fat mirë duhet thënë që nuk pati përplasje mes tyre. Dua të veçoj vetëm 2 incidente, të cilat kanë ndodhur dhe u përmendën edhe në kronik, me ardhjen e kryedemokratit Lulzim Basha, por që mbetën të lënduara 2 protestuese dhe është proceduar edhe një person. Dakor, faleminderit Rashela, edhe ne duhet largohemi sepse vijon pastrimi në bulevard. Të falenderoj, përshëndetje me kolegen Rashela Sheu, e cila na tregoi se si situata aktualisht në bulevard pas mbajtjes së protestës aty, ndërsa kryeministri Edi Rama ka thënë se projekti i teatrit të ri kombëtar do të ketë pëlqimin e të gjithëve, ndërsa kundërshtarët sipas tij janë bashkuar mos arsyes dhe politikës që kundërshton gjithçka. Teksa artistët dhe shoqëria civile të mbështetur edhe nga opozita protestonin për shembjen e teatrit kombëtar, kryeministri Edi Rama zgjodhi të inspektonte përfundimin e rikonstruksionit të teatrit, operas dhe baletit. Kreu i qeverisë nuk ka folur gjatë inspektimit të ambienteve të brendshme të teatrit, të operas dhe baletit, tashmë të transformuara, teksa është interesuar për ndryshimet e realizuara. Por përmes videos së publikuar me investimin në këtë institucion kulturor, Rama kujtoi një protestë artistësh të këtij institucioni kur ishte ministër kulture. Në hapësirën e transformuar rënjësisht të teatrit, operas dhe baletit, ku pas 70 vjetësh solistët, orkestrantët, trupat tona të këngëtarëve e balerinëve, si dhe talentet e mëdha të muzikës lirike e simfonike shqiptare, që shkëlqejnë nëpër botë, do të ndihen më në fund njësoj si në Milano, Londër, New York apo Tokyo. Më kujtua një grevuri e artistëve që këndonin korin e skleverëve të Nabucco me ripa të kuq në kokë, duke luftuar kundër idesime si ministër kulture aso kohe për reformimin radikal të sistemit teatror. Një mesazh ka edhe për kundërshtarët e projektit të teatrit të ri kombëtar. Plot 2 dekada të humbura mes lagështisë së pluhurit, vapës e të ftohtit, degradimit të viteve dhe rënkimeve të drasave të skenës e të karigeve. Qoftë këtu, qoftë në të ashtu quajturin teatr kombëtar, ku arsyeja e mos arsyes, e bashkuar me politikën e pengimit të çdo pune, krijuan vitet e fundit një shesh të radhës, për një përshesh të radhës. Në një tjetër koment, më herët Rama publikoi foto nga projekti i ri i teatrit kombëtar dhe tha se ai do të ketë nesër pëlqimin e të gjithëve. Sipas Ramës, përvoja na ka mësuar se ashtu si me vepra të tjera publike, të përbaltura e të masakruara pa nisur akoma puna, nga të njëjtët nga të arrestar profesionist, edhe për këtë projekt të vonuar me dhjetra e dhjetra vite, do të flas vetë vepra e përfunduar. Ajo sipas Ramos do t'i jap komunitetit teatror skenën dinjitoze kombëtare, që nuk e pati kurrë.
Publikut shqiptar teatrin kombëtar që nuk u ndërtua kurrë, Tiranës e Shqipërisë e gjeneratave të tjera, një tjetër destinacion kulturor të përmasave europiane në çdo aspekt. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka prezantuar projektin e teatrit të ri një ditë pas shembjes të vjetrit. Ai u ktheu përgjigje atyre që e kanë sulmuar për vendimin që u mor në lidhje me shembjen, ndërsa tha se godina e re do të ndërtohet me kredi nga ana e bankave ndërkombëtare. Një ditë pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka prezantuar projektin e teatrit të ri që mban firmën e arkitektit Bjarke Ingels. Duke theksuar edhe njëherë se godinat e vjetra ishin të amortizuara, ai tha se teatri i ri do të jetë 6 fishi të vjetrit, i cili kishte në hipotek vetëm 1250 metra katror. Bëhet fjalë për një teatr me sipërfaqe totale, teatri i ri 8930 metra katror. Teatri i vjetër në hipotek kishte vetëm 1250 metra katror. Janë 3 fish krahasuar me ekzistuesin, po janë më shumë se 6 fish krahasuar me çfarë realisht kishim në hipotek. Për pjesën e zonës artistike do të kemi 4 auditor. Skena do të jetë skena më e madhe që kemi sot në Republikë, 630 metra katror. Shembjen e teatrit të vjetër e konsideroi të vështirë, ndërsa u ktheu përgjigje edhe atyre që e kanë sulmuar për vendimin. E di që është një moment i vështirë për ju, ka qenë edhe për mua një moment i vështirë. Nuk është e lehtë zgjohesh në mëngjes edhe të gjesh 1000 mallkime në çdo rrjet se si duhet të vdes djali. Këto mallkime dhe këto shari dhe këto linçime të këtij niveli kaq banal konfirmojnë që këta nuk janë material teatri. Njerëz që qartazi nuk kanë shkelur kurrë në teatr. Kështu që e kuptoj këtë, e kuptoj dhe politizimin. Nuk lapaj u përgjigjur as disa prej shqetësimeve që lindën menjëherë pas rrëzimit të godinave të teatrit kombëtar. Një nga pyetjet që është ngritur është pse nuk u rikonstruktua godina ekzistuese e teatrit. Nuk ekziston më sot ajo teknologji e tallashit, po këtu nuk po flasim për ndërtuar kasove për artistët. Këtu po flasim a mund të rikonstruktohej me teknologjinë e sotme diçka aq primitive dhe degraduar, pse u prish natën. Ne gjykuam që do ishte e rrezikshme për protestuesit nëse teatri do ishte prishur në çdo moment tjetër të ditës. Përse nuk u organizua një referendum për prishjen e teatrit? S'ta aplikuan kurrë për një referendum. S'ka sot asnjë kërkesë që ata kërkuan një referendum. Kryetari i Bashkisë së Tiranës tha se teatri i ri kombëtar do të ndërtohet me kredi nga banka ndërkombëtare. Do ta bëjmë me paratë e dikujt tjetër, po të bankës. Është 10 fishuar taksa ndërtimit. Me këto para do paguajmë kredin. Kryebashkiaku njoftoi edhe përmarrjen e 2 vendimeve si zërimi i taksës së hapësirës publike për bizneset për muajt maj qershor dhe heqjen e taksës për hotelet në Tiranë deri më 15 shtator. Pak përpara nisjes së protestës Aleancës për mbrojtjen e teatrit, presidenti i Republikës Ilir Meta u shpreh në mbështetje të një hetimi ndërkombëtar për shembjen e teatrit në një mesazh në rrjetet sociale. Kreu i shtetit tha se ishte i gatshëm të bashkëpunonte me çdo institucion europian ndërkombëtar, ndërsa i bëri thirrje protestuesve të mos i përgjigjen dhunës me dhunë. Mbyllja e reformës zgjedhore duket se është vënë në dyshim pasi opozita e ka braktisur tryezën e Këshillit Politik pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Shembja e godinës së teatrit kombëtar është kthyer në mollën e sherrit mes palëve duke rrezikuar të ardhmen e reformës elektorale. Mungesa e opozitës në tryezën e Këshillit Politik pamundsoi mbajtjen e mbledhjes së thirrur në mesditë. Bashkryetari i Komisionit të Reformës Elektorale, socialisti Damian Gjiknuri, nuk e fsheu zhgënjimin nga vendimi i opozitës, duke ftuar këtë të fundit të rikthehet në tryezën e dialogut. Kjo është një ngjarje fatkeqe për progresin e punës së këtij këshilli. Mirëpres opozitën të ulet më njëherë në tavolinën e reformës zgjedhore për të vazhduar dialogun, pasi sot për shembull kishim një paketë të tërë e cila priste miratimin ton dhe që mund të hiqte nga tavolina e diskutimeve një sër çështje shumë të rëndësishme për zgjedhjet në Shqipëri. Të njëjtën thirrje adresoi edhe bashkëkryetaria e Komisionit të Reformës Zgjedhore Rudina Hajdari, duke ftuar Lulzim Bashën ti përmbahet marrëveshjes së nënshkruar me artistët një vit më parë. Në këtë marrëveshje ka thënë që angazhohet plotësisht për reformimin e sistemit zgjedhor. Prandaj, teatri ushëm të dashur qytetar, Partia Demokratike le ta çojë një premtim të paktën deri në fund, ta çojë një të vetme dhe të vi këtu në të tryezë dhe të luftojmë së bashku për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Pavarësisht bojkotit të mbledhjes së Këshillit Politik, opozita nuk ka ende një vendim final për të rriqen nga tryeza e reformës zgjedhore, për të cilën palët janë angazhuar që ta përmbyllin në fund të muajit maj. Ndonse më herët majoranca dhe opozita janë dakordsuar për disa çështje. 2 pikat më të nxehta për diskutim nga grupi negociator dhe ai teknik mbeten administrata dhe kolegji zgjedhor.
168 testime janë kryer në 24 orët e fundit për koronavirus, vetëm 2 persona kanë rezultuar pozitiv. 2 raste të reja me koronavirus janë regjistruar këtë të hënë, duke e bërë këtë ditën me numrin më të ulët të rasteve pozitive që prej nisjes së epidemisë në vendin tonë. Edhe sot rastet e reja janë vetëm në Durrës, të cilat lidhen me një kompani fasonerie atje. Në vend vazhdon prezenca e rasteve sporadike, prezenca e vatrave dhe nuk vërehet qarkullim i dendur në popullat. Janë testuar 168 qytetarë në 24 orëshin e fundit dhe prej tyre kanë rezultuar pozitiv vetëm 2 raste. Janë përkatësisht për qarkun e Durrësit. Të shëruar janë 12 qytetarë. Rastet e reja janë kontakte të rasteve tashmë të konfirmuara pozitiv dhe hetimi epidemiologjik po vazhdon në teren. Në total nga koronavirusi janë infektuar 948 persona, por 77% e tyre janë shëruar. Në vendin tonë janë aktualisht aktiv pozitiv 190 pacient COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Në rëndje ka ardhur edhe numri i pacientëve të shtruar në spitalin Covid. Gjendja në spitale paraqitet e qëndrueshme për disa ditësh. Kemi 15 pacientë të shtruar dhe 3 prej tyre janë në terapi intensive. Përgjatë 11 javëve të epidemisë në vend, si pasojë e koronavirusit, kanë ndëruar jetë 31 persona, të cilat kishin edhe sëmundje bashkëshoqëruese. Dhe fasoneria në Durrës është e vetmja e cila është duke shënuar raste të reja me COVID-19, rezulton që ajo të ketë të njëjtin pronar me fasonerin që shënoi 10 të infektuar në Krujë. 2 rastet e vetme me COVID-19 në 24 orët e fundit janë të lidhura me këtë fasoneri. Ajo është e të njëjtës linjë me të njëjtët pronar me fasonerin që u bë vatra kryesore e përhapjes së virusit në Krujë. 8 punonjëse të kësaj fasonerie në Durrës kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, ndërsa 268 punonjëset e tjera janë vetë karantinuar në banesat e tyre. Por të njëjtë drejtues të kësaj fasonerie janë edhe në Krujë, ku pak ditë më parë 11 punonjëse rezultuan pozitive me COVID-19. Kjo është qendra e përhapjes më të madhe të të infektuarve në Durrës. Nga 31 të infektuarit aktiv, 8 punonjëse të kësaj fasonerie janë aktive, 23 të tjerë janë kontakte të tyre, të njohur apo të afërm. Në Krujë nga e njëjta degu infektuan 11 punonjëse, ndërsa 33 personat e tjerë janë kontakte të tyre. Këtu është përqendruar edhe hetimi i epidemiologëve. Ata po u marrin tampon punonjësve të tjerë dhe kontakteve të personave të infektuar për të parandaluar përhapjen e zinxhirit të infeksionit. Në të gjithë vendin janë hequr sot masat kufizuese të lëvizjes, edhe në zonat e kuqe nuk është kërkuar leje, ndërsa në hapur baret dhe restorantet në ambient dhe jashtë. Pas 11 javësh izolimi dhe lëvizje e kufizuar, e hëna ka rikthyer normalitetin në vend. Qytetarët janë të lirë të lëvizin pa leje edhe me automjetet e tyre. Të gjitha bizneset janë rikthyer punës. Baret dhe restorantet janë ato që kanë përfituar të fundit nga lehtësimi i masave të vendosura prej pandemisë së COVID-19. Çelja është bërë kundrejt disa masave, siç është respektimi i distancave nga një tavolinë tek tjetra. Në kryeqytet, restorantet janë treguar edhe më të kujdesshëm, duke vendosur në hyrje të tyre staf që orienton klientët, ndërkohë që ju mat edhe temperaturën. Në zonat e kuqe funksionimi i bareve dhe restoranteve do të jetë deri në orën 21, ndërsa në zonat e gjelbra siç është Vlora, baret dhe restorantet do të funksionojnë normalisht dhe pa kufizime në orar. Në Lushnjë baret janë hapur të gjitha, ndërsa restorantet vetëm disa, pasi u mungon hapësira e jashtme. Mungesa e këtij shërbimi për një kohë të gjatë bëri që baret të populloheshin. Pavarësisht se të gjitha baret dhe restorantet u hapën, në Korçë frekuentimi duket I ulët. Në pedonale dhe pazarin e vjetër ka pak klient, ndërsa shërbimi kryhet sipas protokolleve të sigurisë. Pothuajse të gjitha bizneset e hapura në hyrje të tyre kanë vendosur desinfektant dhe termometra. Frekuentimin e pakët të lokaleve dhe bareve, bizneset e lidhin me kufizimin e orarit dhe pezullimin e transportit ndërqytetas.
Me dezinfektant në duar dhe me maska në fytyrë janë rikthyer edhe maturantët në shkolla. Ishte lajmëruar në fakt që do t'ishte pikërisht një nga masat lehtësuese kjo e rikthimit të maturantëve në këtë të hënë, ashtu sikurse ka ndodhur edhe së bashku me një sër masash të tjera lehtësuese. Disa prej tyre i sollëm edhe në vijim hapja e barëve dhe restoranteve në ambientet e jashtme apo lëvizja e automjeteve, pa qenë detyruara që të kenë edhe një autorizim specifik. Sikurse e patë edhe nga pamjet e kronikës, vetëm pak më parë kanë qenë të shumt ata të cilët kanë dalë gjatë ditës së sotme, ndërsa në pjesën e maturantëve ata kanë deklaruar se shpeshherë ka qenë e vështirë për ta që të merrin gjitha masat e nevojshme, por një nga domosdoshmëritë ka qenë pikërisht edhe mbajtja e maskave në ambientet e brendshme të shkollave. Ndërkohë, do të vjojmë tani që të shohim të tjera informacione, do të flasim për qytetarët kosovar të cilët po hezitojnë të udhtojnë drejt Shqipërisë për shkak të rregullave të ashpra kundër përhapjes së COVID-19. Ekspertët thonë se këto masa janë duke e dëmtuar turizmin. Ndonë se qytetarët e Kosovës të cilët posedojnë dokumentet të Shqipërisë mund të udhtojnë, megjithatë ata po hezitojnë të bëjnë një gjë të tillë. Të gjithë qytetarët e Kosovës që udhtojnë në Shqipëri, kur të kthehen detyrohen të futen në karantinë një javore në qendrën e studentëve në Prishtinë. Ekspertët hedhin kritika ndaj dy qeverive për mos bashkëpunim, asaj shqiptare dhe të Kosovës. Thonë se mos koordinimi i tyre ka krijuar huti te qytetarët. Ideja është që të dy qeverit të koordinohen, normal duke kyçur sektorin privat të hotelerisë. Zeqo u bën thirrje qytetarëve të Kosovës që këtë vit të planifikojnë pushime verore vetëm në Bregdetin shqiptar, në mënyrë që t'i ndihmojnë ekonomisë shqiptare. Sa i përket ofertës turistike, deri për momentin nuk ka asgjë konkrete nga Shqipëria. Si duket mungon koordinimi, do më thonë sa i përket sektorit privat dhe atij publik. Ndërsa i ka bërë thirrje qytetarëve të Shqipërisë që si vjet të shfrytëzojnë turizmin malor në Kosovë. Kryeministri shqiptar Edi Rama në opinion ka thënë se nuk ka me këtë flas në Kosovë për hapje në kufive, pasi që sipas tij, presidenti ka dekretuar kandidatin e LDK-s për kryeministër, derisa qeveria aktuale është në shkuarje, por ka pasuar reagimi i kryeministrit në detyrë të Kosovës Albin Kurti, i cili ka bërë me dije Ramës se ai ende vazhdon të kryejë detyrat e kryeministrit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Është hapur tenderi për ndërtimin e 889 banesave individuale të cilat u dëmtuan nga tërmeti në kryeqytet. Procedura është e përshpejtuar për të nisur sa më parë ndërtime. Qeveria ka hapur për herë të dytë garën për ndërtimin e banesave individuale në zonën e kryeqytetit, të cilat u dëmtuan gjatë tërmetit të 26 nëntorit. Fondi limiti i tenderit është rritur nga $18 milion herën e parë në $21 milion herën e dytë. Televizioni Klan ka mësuar se gjatë garës së parë të gjitha ofertat e dhëna nga kompanitë pjesëmarrëse ishin më të larta se fondi përcaktuar, çka bëri që qeveria të ndryshojë vendimin për buxhetin e rindërtimit të banesave private në Tiranë. Objekti i kontratës këtë herë përfshin edhe rikonstruksionin e infrastrukturës publike që dëmtohet në funksion të procesit të rindërtimit. Procedura e zgjedhur është tenderi i kufizuar, e cila do të lidhet me marrëveshje kuadër me operatorin ekonomik që do të jetë fitues, ndërsa procedura është zgjedhur e përshpejtuar për shkak të emergjencës që ka procesi. Bashkia e Tiranës si autoritet kontraktor do të presë ofertat deri më 26 maj dhe po këtë datë do të bëhet hapja e tyre. Në bazë të grafikut të punimeve që kërkohen të kryen, banesat duhet të përfundojnë brenda 8 javëve nga nisja e ndërtimit. Projekti parashikon ndërtimin e 889 banesave individuale, 1+1, 1+2 dhe 1+3 në të gjithë qarkun e Tiranës. Dhe në fund do të flasim për një aksident të rënd i cili ka ndodhur në aksin Gramsh-Elbasan pranë fshatit Shushic. Një automjet ka rënë në liçenin e Hecit të Banjës. Forcat e policisë kanë mundur të nxjerrin një trup të pajet, por dyshohet se në thellësi ka edhe të tjerë. Viktima është një 57 vjeçar nga Kuçova, banues në Tiranë, edhe rrethanat e aksidentit janë të paqarta. Sipas disa dëshmitarëve, okulare automjeti ka humbur kontrollin
dhe ka rënë liqen. Ishin pikërisht këta dëshmitarë që kanë njoftuar policin në operacion janë përfshirë zjarfiksit e Gramshit dhe polumbarët nga Tirana. Ne kemi ardhur në fund të kësaj përmbledhje informative, vetëm pas pak do të jetë emisioni Stop, ndërsa në orën 20:15 do të jeni me talent show në kurthin e Peter Pan dhe me fëmijët aty, ndërsa në orën 22 do të jeni me opinion. Qëndroni më tej me Klan.